Kanë nisim e lojën e parë. Vazhdojmë me Susan. Loja e parë është Never Have I Ever. Që shepi vjen, one kur nuk kam. Për shembull, unë them, one kur nuk kam. Nisja se më sepi ti e mamën më lart. Po, do të thosë kum lut kur. Po shkojmë. One kur nuk e kam tradhtu partneren. Kjo nevoj më përgjigjë, vishë ashtë jo, po ajo. Jo, më përgjigjë, po vishë të mësej, ashtë s'ka lidhe, mas është tjera pare jam, ja, dhe mek nëse... Nëse e ki bo... Bo e kun bo, du të me pi. Po. Jo, mujna me vazhdu më njëherë, okay. E mësu më aloj, në qëtash. A është rada ime? Po, rada ime. Une, kur nuk e kum lujt që të loj para sëntit. Mos për raj vajiri. Vazhdojmë më Susan. Për ndryshe, kjo është një alkohol i rrëzve, mos t'ja përmend një emrin. Shet. Vazhdojmë. Unë e kur, nuk kom këndu para publikut. Njëjtë ma bonë edhe te. Poj, unë e s'rajta. Azo, unë e s'rajta. Që pëta mushë, se kërë anë kile hukrat. Ta është rada ime. A është rada ime? Po. Une, kur s'kom pi alkohol para bukës? Para bukës? Para se me hongër bukë, së ti sonte. Jo, nuk kom hongër bukë. Kur ke hongër be bukë? Kom hongër bukë, pak ma erët. E, pa, ani. Dhe që ty, tash, pepen. Tash në duna me pi nëse se qëllove t'ja? Jo, jo, veç që ty s'ki hongër bukë. A, po, une, po, e vërtet është. Ani? Për nëva që asë të s'ke hongër do. Po. Shkojmë, asë vëpena. Jo, se s'pe pise, unë ta shtrova t'i pyte. Po mire, ki. Ta shtetu shumë a shtrova një pyte. Ok. One kur... Ujën e kena kështu paloj, heq. Ta paloj. Kërku, jam blokur. S'ka lidhe, mësë mëna, me më nëzonë edhe keq. S'do me thonë. Jo, s'pe më nëzonë. Unë e pletë sene mëjmi t'i botë që ti qyk me shku të shpija sonte. Po, pini mu nga një një tjetër. Ajde në qysh. Haj, po, që, haj, që dhe një. Unë e kur nuk e kom bon ajta tu, a mërë dikojna. Hajde, kësuar. Kësuar. E dita jote. Ta është ti. Unë e kur tajteve nuk kom vesh. Ja, pëndrojna. Unë e kur në për emisione nuk e më vesh pink. A po, a? Po. Shumë mirë. A ma ke mush, po, mirë. Që ke së është bashk pink? Jo, loj, një shile së unë të me konë. Shqipni të një shile. Ajde. Ki i diqka veç 100% pink, ki i diqka, në trof. Osh. Eh. A dalim lojën tjetër se të sësi. A një bolë kapi se bajka rapi. Ja, ja, edhe nja dy. Edhe nja dy, që se ta një dalim të lojën tjetër. Okej. Mirë është? Qa i buna vetët. Robert, edhe qëta kemi pisi. E, ka njësë më të në zeveshtë ka paka jo. Po, qëta është po vjenë. Qëta rrës nuk nërthin dhe drejtë që janë. Dimi ti në mullo, vazhdojmë. A jo më në qëtash, a ty? Ja, më në, jo, jo. Ty. Une, kur nuk i kom ra, në instrumentet muzikor. A thot i kom ra, a nuk i kom... Ekzekutu, po, s'ka li dhe më nëshë edhe mi ra, po. Shumë interesant. Si i kom ra, edhe aloj i di. A në shumë mirë. A në drojnë ata shloj. A ja, edhe më në pa e kryt e mën. Une... A ma më se pëtë ashtë... Ja, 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 si dhe paride. Une kur në për emisione, nuk e kom qitë mikrofonin nënën e djatë, se të stajnë. Apo rejnë e sen ju. Gëzuar, edhe dollëm në të lujën tjetër. Së është farë që kjo. Shumë, shumë jena, kështu jena 0-0, po mëne jena baraz jena, kështu që gëzuar. Jo, pash baraz në kjene, të kje pima është në të një. Po thua? Një ma shumë. Hajde, me që të buash baraz. A për të me ndru. Masaj po.
bëmane Allah se kom e knu, se po t'kallzej, qysh pas na pi moti, se këshim dru lojën kur. Kuku, hajde, e fundit. Kom shë që ke rrej që, që ke hongër buk. A? Jo, kom ke hongër buk. Ke rrej që ke hongër buk se të nëzunit. Kom hongër, malan, jam përgjerë. Kanso? Vele që aty e kom halon. Halo e kia? Po. Nëse je shumë shumë mund kam e të dhe pa. Pese që... Pese ke hongër. Hajde. Mm. Ukri. Mm. Ta më lirë ke, ka 4 copa. Asë rost për ditlindje nuk i pinë qka që.